E se, Shqipëria destinacion turistik. Po edhe hana do t'a di, edhe djeli do t'ket pa, se për qarkë sa e rokullie, si Shqipënia i vend nuk ka. Doja ta nisja e sen time me një citim të përsosur të Homerit Shqiptar të kove moderne, Gjergj Fishta, për të treguar se Shqipëria ka perla natyrore, historike dhe kulturore, me një shtrirje gjeografike perfekte, me një klim të përsosur, me një tokë pjellore e me shumë bukuri natyrore që mbart në vetvete. E nisi mandej kalin dielli e që shkëlqen për di tokën e artë shqiptare, Alpet prallore të Shqipërisë veriore-verilindore, që konsiderohen si ndërviset më të bukura në Europë, që kanë manitur turistë huaj dhe vendas, me bjeshkët që të lënë pa frym, me malet që duket sikur po sundojnë botën, me luginat prallore dhe me burimet e kthjellta si loti i zanave. Kështu është, pikërisht si në përpëralla. Ky rajon është vizituar dhe vazhdon të vizitohet nga turistët të cilët vit pas viti nuk kreshtin sa ardhuri në vende që shquhen si atraksione turistike, siç janë Parku Kombëtar Lugina e Valbonës, që kove të fundit po mundohen t'ja vjedhin shkëlqimin e saj për të ndërtuar hece pa kriter. Parku Kombëtar i Thethit, apo Leqet e Hotit, ku të çojnë në destinacione të mrekullueshme si Tamara apo Lëpusha. Ja pra, bukuritë natyrore prekin dhe skajnë me verjor. Për të vazhduar mëtej në nën rajonin veri lindor, e për të zbuluar bukuritë e fshetat të natyrës e egër shqiptare, Parku Kombëtar i Lurës, që ka qenë një bukuri mistike jo vetëm për këtë rajon, por për tërë Shqipërinë, ku zambakët rriteshin mbi ujin e kristal të liçeneve akullnajore të Lurës. Ishte një krenari e vlerave të bukurisë natyrore shqiptare. Tani nuk është më, sepse natyrën e vran abuzuesit, që prej në dëmtuan pa kriter. Por po shikoj fije shpresë e dritë në sytë e Lurës. Ka filluar të marrë veten, dhe duket sikur do të sfidojë përsëri turizmin shqiptar. Rajoni Juglindor, me një natyrë tepër komplekse por me trashëgimi të pasur natyrore. Liçeni Orët që ngjan si një det i rrethuar me male, dallohet për një miks vlerash natyrore, kulturore dhe historike. Aty pranë tij ndodhet një natyrë e vogël e bukur, si një oaz, Driloni, ku ngjyra gjelbër e natyrës mbi zëtrën e ndërthurit bukur me mjellmat e barta si bora, që duket sikur vallëzojnë mbi liçen. Është mjaft bukur të dëgjosh zërin e natyrës në lundrimin me bark atje. Të bën të jetosh në qetësi dhe të futesh thellë në shpirtin e natyrës. Pastaj vjen Korça, me katedralen e bukur në qendër të qytetit, me mesentorin që mban me vete një histori të tërë, me qendrat agroturistike që të bën të kalosh një kohë të bukur në shoqërinë e muzikës korçare. Dardha, një atrakcion për turizmin e bardh, ku copcet e vogla historike të shoqërojnë nëpër rrugët me kaldrëm të fshatit. Rajoni Jugor, Gjirokastra. A mendoni se ka përshkrim më fantastik të këtij qyteti se Salibri Kronik në Guri Ismail Kadares? Një vend plot histori, të cilën na e përcjell më bukur kalaja Gjirokastrës e pozicionuar në mënyrë të tillë për të na ofruar një panoramë mahnitëse të qytetit nga lart. Tani dielli po perëndon. E ku mund ta shohim e ta shijojmë njëkohësisht aq bukur sa në rajonin perëndimor? Zoti i ka falur këtij rajonin dy diamante të çmuara, dy detet, Adriatikun dhe Jonin, që kënaqin turistët në sezonin veror. Uj kristal të Jonit dhe jodi shëndetshëm i Adriatikut tërheqin rreth vetes turist pa fund. Për të mos ndalur vetëm në aspektin natyror, kemi dhe atë historik, Butrinti, që ruan brenda copëza historike të vlefshme për të informuar rreth origjinës dhe kulturës shqiptare që ka patur që në korat e lashta. Për muzet këtë histori, në qytetet të ndryshme si në veri apo jug, për Vlorën, për balkonin e famshëm në Vlorë, që na dha lajmin e mirë të qenurit një shtet i pavarur, për Beratin e 1001 dritareve, që tashmë mbrohet nga UNESCO, për Shkodrën, vendin ku gërshetohet bukur kultura, historia dhe tradita, Pedonalia e Shkodrës, që na përcjell një vizion të bukur arkitekturor në çdo cep. S'ka se të ndodh ndryshe. Dora piktorit të njohur shqiptar Koli Dromeno ka prodhuar art, e arti i tij do t'ju shoqërojë në muzet atraktive të Marubit atje. Doja ta mbyllja me Tiranën ton kaotike, që po ndryshon dita ditës, por end pas modernizimit por po humbet originalitetin dhe traditën. Shqipëria nuk po kalon momentet e saj më të mira. Pse të mos ishte turizmi një degë e favorshme për të na ndihmuar sadopak? Turizmi është si biznesi. Duhet investosh që të fitosh. Investimi dhe promovimi i perlës me emrin Shqipëri do të na ofronte një të ardhme akoma më të mirë.